Drejt në fillim, ushtrime eksplicit veç për me hjek vjamin te barku nuk ekzistojnë. Edhe këtu lun rol shumë gjenetika. Dikujna i shkon vjami ma shumë ka komt, dikujna ka durt, ama zakonisht edhe në shumicën e rasteve, kisha thonë gati të gjithkush, vjami te barku është qaj vend ku vjami hjeket në fund. Do me thonë ti dush me hup komplet vjamin rreth rreth trupit, edhe në fund ja nis trupi me hjek vjamin te barku. Në shumicën e rasteve. Për me pa muskujt e barkut, duhesh me pas përqindjen e vjamit ult. Te burrat është dikun 15 deri 20%, te femrat është dikun 18 deri 22%. Po edhe lloja e sportit lun rol. Duhesh me vrapu, duhesh me shku me notu, duhesh me i grah biciklës, me shku nëpër kodra të nalt. Këshilla jem është përgjithësi me ja nis jetën e shnetshme, me kalimin e kohës puna e estetikës trupit vjen vet, mos e harroni shqiponjën në komente.